Eu kanë rritur pensionin. E valla, kur? Kur është rrit? Këto dit. Këto dit është rrit pensionin, dole ke lajmet pak, në thaj që do rritet pensionin, dhe apim kaq miliona euro për pensionistët shqiptar. Se pak të me tona kanë gjenë Shqipëri, mi që shojnë të huajt, të rinë të huaj që në vim për si turist. Ju e një knaqë me pensionin që mërëni? Kujtë ju sa për qine ka rritaj? Jo me, që ka rrit me ka dhe një 2.000 lekësh për një muaj. Për një muaj? Po, ka dhe një 2.000 lekësh. Për një mjaftë. Është mjaftë. Sa du shumë, për pensionizët të gjelë ta mjaftë kanë ata. Që du më pension, më pensionizët të pële mund hangë të që kanë. Ju del ju pensioni që keni? Ha? Pensioni që keni ju, ju del? Po që është del? E ka logurit shtetja ta. Jeni knaqë? O, ma o të kanaj, ma nuk ka. Aj ka shtetit. Një familje, për 4-5 vetash, e nuk prasohen kushet. Jo 4 milion frëm. Po, e vërtet është, po. Ka 4 milion frëm, kryeministri. Po, i bin qaf kot. I bin qaf kot. Po, të zhi. Tanin, e vërë shumë e vërtet, 4 veta në shpi nuk ndrejgjemi dot. Nuk ndrejgjemi. Jo, 4 milion, ku? Jo, 4 milion frëm të prasohesh ata. Të gjitha dhe ta. 4 milion, ku janë 4 milion? 4 milion frëmë. 4 milion shqiptarë këtu? Shqipëri? Po si e jam. Jo, ma si do licensi tani, do licensi tha që 1 milion e gjysë. Shqipëri e gjithë? Po, 1 milion e gjysë Shqipëri, bashkë me turistët të huaj. Au? Po, po, bashkë me turistët të huaj, 1 milion e gjysë i nëzori licensi. 4 milion nuk e di, ndoshta mund t'jenë në për diaspor. Po, me 1 milion e gjysë më shkanë qenë 24 kur. Bravo, bravo, bravo. Fiksin 24 një me bëdhëri, jemi në gjendje lufte. A, 24. 24 kur u shleru u veni. Po, po, po. I mund dërzim a i... E në vej më të e, bonë në regjistimi. Si 4 milion, si 1 milion e gjysë, ju thoni që ne du t'jemi t'knaqë me përdoj Shqipërisi. Që bonë ka vdek tjere ta? Nuk e di, ata e di kryeministri. A? E di e i pari, bra, a i që drejto 4 milion. Pa, a i 4 milion, a i s'ka thonë se ka 4 milion përën, pa unë thëmë, ki nga shëtitja je bëj, shof njerëzit që në vizhin, këshu thëmë 4 milion përën. Ke fresku, kom qenë se unë njëri pa punë, jam unë të zhjërnisë. Pa, pa. E në dalë lullë. Pa. Shëtisë. Po po si e madhe, shko ke fresku, them ka i milion frëmë. Shko ti ke pagu në qenit e ti i milion frëmë. E në dhemë, Shqipëria ka 4 milion, që e thundi, ka një kënë e shtetit, ka një qënrat. Pa. Si ka të të ruj njëri, që ti ke një shtetit. Jo, nuk ka të të ruj, jo. As politika jo, rrogat janë shumë mira. Rrogat janë mira. Çmimet janë ul fare çmimet. Kanë ra për tokë, do vin nga vetë nga shtetet e huaja, nga shtetet e huaja vin nga Brazili, nga Amerika, nga Meksika vin marrin furnizime këtu, marrin domate, kastraveca. Po, madje banane Ekuadori vjen merr banane i merr këtu. Po këtu vin nga shtetet e huaja, nuk janë këta turistë. Vin furnizojnë gjithë. Ka shku eksporti i Shqipërisë, ka shku. Prandaj është rrit shumë ekonomia, shumë po, vërtet, nuk e di. Po rrit ekonomia, nuk e thosha. Po rrit ekonomia, prandaj je flasin kot. Flasin kot, flisni gjithë kot. Gjithë ju që ankoheni, flisni kot. Flisni kot gjithë. Ky zotëri ato të flasin fakte, thos ky. Jo, kjatë një fakt rënqetër. Se bëdrillë dhe që ka një drillë. Se drillë është të dhe. Se drillë. Ka kap korenti ato? Ka kap korenti. T'ka kap korendi dhe pëse drejve. Kush drejve, po, qa thua dhe ima? E, amot, po më këtështoj, me ty nuk madhe mu, se ty e i kapituluar, nuk mere me ty. U mere me spaku, mere me kryeministri, nuk mere me ty. Se e kam për turp të mere me ty. E kam për turp të mere me ty, se së më takon mere me ty. U mere me kryeministri, mere me shtetit, mere me kryetarën e shtetit, mere me spaku që nuk përmën për popullin, janë kundra popullin, vjedhin popullin, vjedhin Shqiprin. E, spaku, spaku shumë për popullin. Qa për bësh... Për pensionistat e vjedhë, spaku. Për këtë shtetë kriminal, për kryeministra hajdut, që ka vjetë popullin. Ka vjetë kryeministra? Ka arrestuar, e, kryeministri do të arrestuar. Do arrestu kryeministra? Se pranë kundra popullin. Po pëse më bërtet... Pranë kundra popullin. Po pëse më bërtet... Po pëse më bërtet... Po pëse më bërtet a shumë...
Se më bërtet a shumë mundi? Shaj qeverin? Nuk fletë realitetin, nuk shaj, nuk fletë realitetin. Shaj qeverin? Kërminisë është kundra popullë. E është pushtet e? Kundra popullë. është pushtet. Kërminisë sot e kam pushtet. Te e më 2024, 25. Arestohet dhe e Bolgari, që nuk baton ligje. E... Që s'ke ligje. E... Në më njështë dhe pesën dhe votonë popëve, kusht të marë? Në përda fosë me këta, jo me ty. Po, ju mendojnë se do të marë prap Rama? A? Do të marë prap Rama? Do të marë. Prap. Do të marë, i thoni ju, që është fakt. Po, ka për të marë prap. Po, që duhet të marë, apo nuk duhet? Duhet të marrë, se ka përnu, shkolla po, ndërtime po, lulishta po, që dhe ti tjetër? Ha, rogët i ka ngritë, pensionët i ka ngritë, e kësa ka mundësi. Po sot ka një protest për para spakut në mbështetje të Sali Berishës? Sot, për Sali u në gjyqësët. Po pra, ka një mbështetje se është në gjyqë, pra, sot merë vendimi. E për mirë, për patë bërë krime, në shkojnë e ti këveni, për patë bërë krime, dalin prap të bëjë shesh për shesh të. Pra, Rama ka reguluar shesh për sheshin e Berishës? Kur në 97-ën këtu, është bërë shesh për shesh. Këtu në 97-ën. 7 vjetë luftë civile. Jënë prishë në sa ndërtime, se sa. Se sa. Shë me mirë si politikan dhe kryeministër, Berisha po Rama? A? Berisha po Rama? Kur? Sot? Po, si politikan dhe kryeministër. Po, Berisha ka qenë doktor. Ka bërë doktor, shkollë doktor Fransë. E ka qonë Verhoxha atje, në ka qenë sekretar bëroj atje. Atje, në kodën veri. Pra, është me mirë Rama. është me mirë Rama. Lene Rama 67, aja është 24. 24, kër o bërë luftë e dytë botore, atëherë ka lindur kërminisi. Berisha. Berisha, 24 ka lindur. E vërtet. Kër marroj lufta. Po, pra, nuk ka lidhë kjo, dhejmë, kush është më mirë si politikan dhe kryeministër? Kush ka qenë, pra, në periullat të ndryshme? Po, në periullat në dy e ndryshme, kanë qenë i këta që jënë pushtet. Kanë qenë më mirë? Më mirë ka qenë, po, pëse, luftë civile, i me delët e në thëtë, po, dhe të armatosat, po, me svinë dhe luftën. Po, dhe të armatosat dalin kështë e shënë dhe në bërë, luftë civile, pra, si thudë. Pra, dojnë që kryojnë një 97 tjetë, pra? Po. E ka thonë, këtaj, një shkopit atjej, dy, këtaj, i me thëtë, dy gishtet, për këta që i ka prej, dora ka 5 gishta, lidhi grusht. Në mba po dy gishtë, po, du të mbajmë grusht. E, lidhi partinë demokratike grusht, po ja luft civilet vrasi shëshoj. Me cindë luft të shi, popli të armatosët dalin kësheshi, me cindë luft të shi. Jo, nuk e unë po të dalë vetëm për të marë mendimin e qytetarëve. Për jenë rriti, sa vjetë gjeti? Unë ashtë 30. 30, e ma mëndi 97-ën? Jo, se ma mëndi, se ma mëndi. Se ma mëndi, për ne nuk e diti, 97-ën, dhe në vinin 2006 për 6 është bo. Po, në 2013 e filloj që... Jo, përshë kushëti se sa fabrika, se sa... Po, tani me qënë se ju e keni jetuar të dyja kohët, gjithmon ka qenë këtë diskutimi, debati, është më mirë Edi Rama po Enver Hoxha? Si? Enver Hoxha po Edi Rama, kush është më një? Jo, kjo sistem, Enver Hoxha, kjesa kjenë, dherë, hiku, shkemi punë me Enver. Enver, kje... Jo, sistemet pra, sistemi atërë, për sistemi i partijë socialiste. Kje një trup për bronzi atërë, dhe kujtu se kje Enver Hoxha atërë, në... E rëzunat e... E rëzunat, e në hullë për gërrejët. Po, është hedhur, pra, nga kjoj bronzi, nga kjoj trup i bronzi? Po, mirë, po, aji trup i bronzi, një gërë E në shofë e grishë, e shkatra, e prish fabrika. Pse ti prishish fabrikat? Pa. E ka bënë dhe e prish? E kam bënë, pa. Ha? Pse ti prishish ndërtimet? Farendirit. Ka qërë mrapa aty në pensionisëve të grishë, jënë vjetë, musëm ka vjetë njeri. Aj, sa kom po hak, sa kom po nuk, marë pension. Sa pension keni ju?
193. 193, jeni knaqëm. Po, knaqëm, a qina dhe shteti, a që... Po, ne gjithë ka... mundu t'jemi të knaqëm e shteti. A? Apo jo? Po, knaqëm se këta kush i ka bo këta, këta palatet, kush i ka bo, shteti i ka bo? A rëmvelia, shkollat, që u hapën, libret, falas, klasës parë. Shkollat. Shtetë shkërdat, dhej. Jo, falaj tjetër. Po për të të mund, kjo shoku. Jo, jo, aji delë zotit, nuk ka me ju, nuk ka lidhe me ju, edhe debati që ishte, nuk është ka lidhe me ju. Unë di, këta që jënë bo, nuk di e ta që dhe bo, që thush e popli të armatoset, e ne të armatoset popli, e ne të kesh kaj, popli, shdo shpit këtë kaj armë, po që do, që do armën? Të vritem me ty? Armën dhe do ushtria? Nuk do popli. Të përshëndes, të rëshëndet dhe të gëzoni jetën. Qa televizioni jeni? Nimi në YouTube në kanalin...